Rikthyem këtu bashkë në studio, vazhdoni qëndroni me Era Vere, për alemruan fillim të emisionit që të tjetë njëve edhe Blero, këngëtare i minjore, i cili gjatë saj periudhë është pakizën, po si që të mund kure bojmë naftese në shpështirë Blero me nato njo, kështu që edhe sonte e kemi në studio. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë se. Mirë mbrëma, mirë se zi. Falim dere që jenë në studio, si e Blero, si po kalon. Mirë, mirë shumë, mirë, si e një? Mirë, jemi shumë mirë, që shtu live, live, donat mirë për najtë shumë, ti si jesë ka po gjindësh, ose si po shkon Vera? Shumë mirë, Vera, si verë, më, sigurisht me angazhime, energji tre, dinamik tre, edhe shumë mirë. Kësajt, jam, sigurisht kam qenë një pjesë të dverës jashtë në Gjermani, po ta shem kësajt edhe mirë shumë, po punojna, po gjallnojna. Përveç punës, a ka shku Blero në pushime ende? Në pushime po, jëmë konë në Qeshorë. Isha në Itali, me dashurën time, edhe ishëm një apë dy javë, dikon. E kemi kry pushimet fillimit verës. Tash, sigurisht kemi edhe në besoj në shtatorë, pak pushime. Se ishte Italia? Italia, si Itali, mo, tip top, të më thonë, në vend shumë i bukur, shtetë i bukur, njerës të mirë, energjie mirë, ushqimi mirë. Koha e mirë, është të që shumë. E di që gjatë saj periudhe kohore nuk e ndalë dhe me muzikë. Ka pas dhe përëdhimtari për i muzikës, a mba është më fështirë gjatë saj periudhe me gjetë kongën e duhur Blero apo jo? Kongën e duhur është gjithmonë fështirë mi gjetë. Duhet me kohë një moment i cili mundet me ardhë shpejt dhe mundet mësë me ardhë heqë. Ose me marë kohë. Kështu që fështirë është gjithmonë, por unë mendoj që ata njerë që punojnë me shumë dedikim edhe i lonë shpirtin muzikë, mendoj që herdo kurdo vjen konga e duhur, po mendoj që më në fund ditës konga e duhur është ajo konga cila të fletën shpirt edhe njëhesh mas mirti vetë, edhe do me thonë, masa ndaj besoj që edhe publika e pranon mirë edhe shkon mirë, kurse saj përket atë duhet me konë kongë, do shta në aspektin ritmika, po balada, po aty mesit dikun, aty po bohen do matematika, por unë mendoj si fund ditës një kongë e mirë është një kongë e mirë. Shpend, më falj, po a patë me vujt në pak? Apo? Ta desh ta me e thonë, patë me vujt pak, se unë andajt pita gjatë saj periudhë afështirë me gjithë kongën e duhur, sepse e di që baladat më pëlqenë shumë që janë realizuar nga ty, shë që të ndjekim bashk një kolaj për i kongëve hitë më të dhajat Blerot, që janë kryesish balada dhe këtë e në studio. Shë vetën në atë moshti, si do moshtë në kongën fotografia, është, okej, kam nostalgji, por me ndaj që se cili projekte ka vendin e vete dhe kohën e vete. Mu halasat, sigurisht ma lipin kongën fotografia, ku dhe që jem në përshqiptari, dhe thëmë, të qyshë edhe ka dhe njerë që të thënë, shumë njerës ka që të thënë, fatmirësisht, jem rritë në kongë tua. Atë vjen interesant? Kur ishe generata që jënë rritë tash, po që ka qenë shumë të vegjë? Unë vjenë shumë interesant dhe besoj që për çdo artist nuk ka rritje më të mirë se kur të një komente t'il. Sigurisht, kur të të dikush jëmë rritë me kongë tua, bjen që t'ka përcil të shumë viteve dhe ke qenë artisti preferuar i ti dhe ke qenë skenë, kështu që mendoj që çdo artist e ka ndër jetë gjatësin skenë edhe në punë muzikë, kështu që besoj që i komend më të mirë se kur të një rritmi kanë këtua nuk ka edhe është kratësi shumë e modhe. Po, kanga e fundit që ke lancu, më pëlqej shumë dhe pat një feedback shumë të mirë. A është fështirë që gjatë saj periudhe kërë ti përmendit që edhe koha kërë lancu ka shumë rëndësi? Për shumë nëse fotografia ishtë lancu tash. A mendojnë që kish pas njëtë një suksesa, po ka ndryshu të regu shumë Blero? Sa për që ka ndryshu të regu, është të vërtet që ka ndryshu të regu. Kurse, nuk e di sa e dini, kënga fotografia është lansu pikresht muajnë korek. Dhe kur gjithë tjertë kanë lansu kënga ritmike në atë kohë, po flasim 2007. 2007, sa kohë e gjatë të ka shku. Shumë kohë e gjatë. E kom lansu kënga fotografia. Nuk ka kohë për një... Nuk ka kohë të saktumën për një kongë të mirë. E di që edhe njerës kanë qef energjit mirë gjatë verës edhe... Me këtësuj ma shumë e pas ma shumë rritëm, po. Absolutisht, po në mendoj që janë dy gjona. E kanë qef diskoteken edhe dalin edhe atë sigurisht atë jetën e gjallë. Po. Por fundet edhe kanë me hypë në kjerë më këtë të shpia edhe kanë mi marë atë qëtësin. Nështë e kanë qef gjatë rrugës të u këtësin shpëmjenit i shka tjetër.
nuk besoj që nuk ka kohë caktuar për një këngë. Besoj që kënga e duhur, kënga e shpirtit, një këngë e cila me të vërtetë ndjen si artist, gjithmonë ka kohën e duhur. Po. Vlerona, ata që ndëgjojmë artistët që thojnë për një orë kemi bëu gati këngën edhe ka dalë, po juve ma herët, a ju ka marrë kohë ma shumë për me realizu këngën? Ka mundësi që ka artistë që thojnë për një orë, ka mundësi. Po atë hashtë që shenë realizu? Sa janë ata artistë, s'po disa me tonë, por ka mundësi, gjithka, qështë e teknike sot... Gjithka është e mundur. është e mundur. Nëse flasë për vetën time, do me thonë... Njerë që përrojnë me mu e din që në kom shumë demo, kom shumë materialet pregatizuna në arkivën tem edhe sigurisht që me dashtun e shdo gjusore kësha që u kongë. Por problemi është që je gjatësia e kongës edhe qka do me thonë me atë kongë, do me thonë a do me tjetu konga për një kohë të gjatë apo do një kohë të shkurt edhe vetëm sa për ta shfrytzuar sezonin verorë, ose dimrorë, ose qëka dhe që tjetë. E cila ka qenë ajo konga që ke bunë është ta për një afat shkurt, është për shpejt, edhe cila ka qenë për që ke bunë ma gjatë që t'ka marrë kohë ma shumë? Me t'ka zu drejtë, nuk kam kongë ku është bo për një afat shkurt, sepse unë punojnë në formën tam ku analizaj shumë edhe ndjej shumë me njerës të mi që punojnë edhe. Kam mujtë me ndohë që është shkru një kongë për 5 minuta edhe për 5 javë, por zdo me thonë që është lansu në tregë. Zdo me thonë që kone duhura, vetë që përfundojmë projektet në studio, zdo me thonë që ato të bilansu. Kurse, unë mendoj, ndoshta dhe që kjo është arsyja falë mas pari zotit edhe tani njerëze ku kongë të mija ndoshta ka një gjatësi, sepse i mendoj pak më ndryshë edhe mendoj që fundit kongë është shpirt edhe është mesaj, është moment ku njerësht në kohë caktume duhet me ndjejat atë projekt edhe mos mu lodhë prej saj, se një kong e cila parëgjohet për edhe ditë dyavë, besaj që nuk është projekti duhur për askën, por sot sigurisht që nuk po bëhen shumë ato analiza dhe jena të e po dhe tregun që shështë, si dhe që tjetë, ne mund të flasim që ka dojmë njerës të fund vendosim vetë dhe ata janë të cilë do japin një gjatësi projektit. Po, po Blera, po ngulfatet pak publiku, sepse prodhimtari ka shumë, po thuaj se gjithdo natë ka paralajmërimet këngëve, ka lansime këngëve, edhe ndështëta se cila këngë nuk e merë hakun e vetë ose suksesin e vetë. Ande edhe po të pyë sa është e fështirë, ndështëta që me hullumtu tregun, pas taj me dalë me një projekt Blera. Po, ngulfatet tregu është e vërtet, por... Mende që ka vend për krejtë, një artist mund me qitë kongën është ashtë do orë. Adhen, nuk është probleme aty. Mendoj që se cili artist e bën për vetën e vetë vendimet edhe me ekipin e ti, ku lanson projekte. Kurse, në anën tjetër, për shembull kalkulimit, ose thjesht ajo ndjenja për me pas kongën një sukses, një gjatësi, është diçka krejt tjetër. Vecë sa përmenzon sezon, sigurisht që e bojnë shumë artista dhe shumë është okej për mu. Por, po, në mendimin tam, besoj që tregu është ngulfat, sepse nuk pijepin kongës dhe vetë kohë për me marë jehonën e duhur, nëse veqë e ka atë potencial projekti. Dhe tu lansu shumë shpesh kongë, besoj që konga kongën është të mytë, njëtë në kohë, janë të i hutu edhe publikun, po fundi-fundit kushe mund me e pasi komente, publiku vendose. Po, sot madje edhe shumë artistë bëjnë kongë që tjenë dhe virale pasen rritë sociale. Platforma sot që shumë e përdorë është TikTok, mi afton me lancu kongën edhe kur është virale pasen TikTok, artistët e shojnë si sukses. Po mundo është të mi ju adaptu këti kësaj formule që tregu aktualisht e kablero? Besam që jam të punu me normalisht me Besin, Qipsin edhe e kemi diskutu edhe këtë qështin e... Këtë pjesën e TikTok-ut. Unë mendoj që është okej për ata që kanë natë fokus mi adaptu TikTok-ut. Por nuk mendoj që është qa jo, e cila nëse të dhezë në TikTok, dhezë edhe në tregë. Sigurisht një është një pasyre e mirë, por si tash... Sepse dhe në botë, këngët që janë virale në TikTok, janë kryet e listë të top listave në botë. Absolutisht.
E kuptoj që TikTok është një rrjet social shumë i shikume dhe është një platformë e mirë për edhe për artista, po edhe njerëz, edhe njerëz tjerë të cilë nuk janë nuk janë të njoftun, me të kallëzu drejt, ndoshta ishte deshtun e mjo me këshyr pak më shumë TikTok ose me kriju çana i ka TikTok, po e kam shumë problem. Me u lumtu pak, a? Po e kam shumë problem. Po. Gjatë saj periudhe kohore je shumë aktiv në rrjetet sociale. Na më herët me emrin e diskutum që gjithmonë ka diçka blero që më na kallëzu. Mjafton me hyrë nëpër portalet ose nëpër mediat roz, edhe gjithmonë është një lajm për blerën. Gjithmonë, edhe nëse prodhon edhe nëse nuk prodhon. Si e shet ti këtë vëmendje të gazetarëve të showbizit që ta japin blerën? Edhe unë sigurisht kam rrjetet sociale si të tjerë artistë edhe. Jam bërë shumë vite tash, edhe nuk është ai sen çudi për mua. Në fillim thon... përmendi Blero të dashurën e ti. Qështë më falë? Në fillim të shpendi që përmendi Blero të dashurën e ti. Kështë që kishëm dashë nështë ta me ditë pak ma shumë detaje. Nëse falim për pushime, po. Falim për pushime dhe përmendi të dashurën. Edhe na me në zëspresu me ditë ma shumë detaje. Qa do në me ditë? Si po kalëm Blero në ditë me te? Shumë mirë, mas mirë ti më botë. Jam shumë i lumtur. Edhe është s'po du me folë shumë në të drejtimin për të dashurën time, por jam me rëndësi jam shumë i lumtur dhe jam të jetu jetën me plot energji, me plot dashni edhe me shumë jetë. A është person publik? A e një publiku? Jo, nuk ka person publik. Jo, okay. Nuk është person publik. Preferon privatësinë e saj. Unë ja respektoj absolutisht dhe sigurisht që kur dona ja me dalë publik, ka me dalë publik, por mbetet ajo me vendosë 100%. Po të përmbush sa po e shoh? Absolutisht, definitivisht. Ja, dhe ne vena bëhe qefi pa tjetër, Blero, të flasim pak edhe për projektet e arshme, ndo një këngë, ndo një bashkëpunim, cilat janë planet? Po, se s'po di shpenda, do ashtë me pyti di qka tjetër. Shpendi ka di qka që t'mon me thonë. Po, gjithmon ka di qka. Ajde shpendi. Pytje ma shumë nuk pata, po okej, po vazhdojmë të këtë projekte. Pate, po vazhdojmë të këtë projekte, Lera. Po, i kam pregatit disa projekte. Kam pasin po disa gjirime, po nuk jam bo. Do t'bohen në kismet dhe do t'dalin së shpejti. Unë e thëmë, kur është kismet, të projektet kam, pregatitit një mbo, njerës janë rrëthmeje, janë ata që më shtujnë mas shumë ti për me punu, habitin e mu ka njerë që shë në marë vendime të cilat aty në nuk i pëlqenë, ku ka të bëj me lansime projekteve, por fundit të unë jam ajë që i cili dalë në skenë, i cili përfaqësoj qatë projekt edhe vetën time si artist. Duhet ata rrëthmej me më kuptu, që muzika është ndjenë, nuk është porosi, është ndjenë. Duhet ta ndjesh më rënda për me dalë me atë projekt. Sepse në fund ditës unë jam producent dhe ekzekutiv i çdo projekti ku lansohet, edhe përgjegjësinë e marrë veçun. A është dështim, a është sukses, fundit fatura më shkonë mu. Kështu që duhet me pas të njështë e mirë rrëthmej pak durim. Po, Blero ti e shumë përzgjedhës me kë bashkëpunon. Edhe bashkëpunimet që i ki, ka shumë bashkëpunime, por nuk janë shumë krahasim me artistat e tjerë sa shumë prodhojnë bashkëpunime. Pse i e kaq përzgjedhës ose sepse e ke kaq të rëndësishme që me pas kimi edhe me vendos me këmë bashkëpunu? Me të thonë drejtë, tash, nuk i përkas, ndoshta i kam të gjithë kolegë shumë të mirë, me të vërtet, për gjithë ata që janë edhe përvejt disa artista tri që unë s'kam mujtë mi mëri, mi njofë. Ma dhjo shumë pak këngë solo ka, shumë i cina bashkëpunime. Halo, por kam respekt për gjithë kolegët e mi edhe me të vërtet janë fantastik të gjithë. Nuk o që është i përzidhe, o që është i ku naj projekt i cili shkojnë me të vërtet. Tash, ju tash dhe maheret, nuk jam njeri i shumë i matematikave, për vetëm me arritë. Si me thonë të suksesi një projekti. Ndoshta me ndoj pak ma shumë dhe duhet me konë projekti duhur, por nuk do me thonë që s'kom plane ose bashkëpunime me kolektëmi. Absolutisht po,
Edhe me të vërtet, edhe unë jam të uknash me projektet e gjithve që pëqesin, sepse janë shumë mirë. Po, po mund është me shiju edhe jetën edhe me tarën pak? Absolutisht. Po e gjenë kohë dhe për tarën, Vlero? Absolutisht që po. Tara... Bile... E kemi edhe një fotografi në ekran, po rritë Tara. Ja, yeah, urrit, o. Urrit shumë, urrit shumë e urrit, urrit shumë shpejt ai sepse është rrit në syrin e mediave dhe na kemi pak mundësi gjatë gjithë kohës me pa, si yeah. Po të bën mundje kur porritet kaq shpejt dhe edhe e ke parasysh. Po rritet shumë shpejt. Mashallah. Tara është në fazën, është sa i ka bërë 13 vjet. Mhm. Edhe dy vitet e fundit është zgjat shumë. Edhe pak edhe mbrin sa unë, po thuaj se, kështu që Tara ne kom Tara mo, e kom, domethënë ne kom gjithçka, e kom çikën më të mirë, që okay. Dua më shumë të dhe me të vërtetë e di që çdo prind e din çka është me pas fëmijë dhe e din dashninë për fëmijë, kurse nuk e di. Ende jo. Inshallah në të ardhmen. Ju bekon Zoti. Kurse men, është bekim, fëmija është bekim edhe është kënaqësi. Është sidomos Tara, po fole për vajzën tamë është për mua është sigurisht më mira edhe po edhe këtë fëmijë të botës janë të mirë, kështu që. Qysh është Vlaro si baba? Cila është ajo frika jote për të ardhmen e Tarës, ndoshta në ambientin që ne jetojmë? Besoj që unë nuk ka që kam frikë. Absolutisht jo, mendoj që në varet prind qysh e rrisin fëmin, në çfarë fryme, sa e pregatisin për jetën, për gjithçka që mundet më ndodhë kur të rritet edhe kur të në moshën e pjekur. Kurse, jo, mendoj që veni jonë është të esë për para, dhe mendoj që jemi të e kryu një vend shumë të mirë, sidomos gjënatë të janë shumë të mira. Sigurisht, adolescenca në gjithë botën i ka të lëhatit e veta, në gjithë vend. Edhe kujdes është më intenziv pas taj, po. Absolutisht, kurse edhe të na, biles në shumë shumë, absolutisht shumë armëri në vendin tonë me rinin tonë, sepse janë me të vërtet diçka fantastike që është përshjetë në përbot që po depërtojmë në gjitha sferat, edhe në muzikë, edhe në sferat tjera. Kurse në absolutisht nuk tutem për të në aspektin për murrit në Kosovë, për se kam probleme edhe nëse vendosë të të ndikon jashtë, nëse dhe në vendosi me jetu jashtë, absolutisht vesha që Tara me jetu jashtë vendit, por ta shemi në Kosovë, s'kam kur farë frike për amërinë saj. Plaro, kësha dosht një këshil ose një mesaj për gjitha ta babalart ose prendre të rinë? Këshila e më është që të punojnë me fëmijë, sa më shumë, t'i flasin fëmijë si kur të mi folni të rritoni, jo të trajtojnë si fëmijë, dhe sigurisht që të pregatisin për jetën, sepse kur t'i adolescent fëmijë, nuk ka që i ki problemet kuptimin e angazhimeve ose thjesht ato obligimet e jetës që të janë sfidat jetës, do t'i pregatit edhe për to. Dhe këshilla em është me fol me fëmi si me një shok ose me një shoqë. Sepse nëse trajton si fëmi, atëherë nuk besoj që është qasje e duhur. Besoj që me fol me fëmin edhe nëse është i vogël, fol si i rritë. Po, nuk di Alam diçka pa përmend. Në fakt, besoj jo, nëse Vlaro ka diçka për fond, na i presim projektet e reja, pa tjetër. Vetëm juroj shumë sukses. Faleminderit shumë. Ishte kjo intervista me Vlerën e të Flotë e gjeni kanalin zyrtar të YouTube vetëm pas pak, tani të shkojmë tek një material për rritur nga larta. Po. E kemi një vajzë e cila po e ndjek ëndrrën e saj. Ajo përveç që është shumë e bukur dhe merr shumë vëmendje rrjetet sociale, ajo ka vendosur të hapë në një sallon të saj. E ka qenë pjesë në formatin në Shqipëri një reality show atje ku ka marrë pjesë është e bërë një orë për publikun. Larta e ka intervistuar dhe detajet janë sjellë përmes materialit të vazhdim.